dite që gruaja shqiptare në Belgjik ka rritur të integrohet në shoqëri, por edhe në shumë organizata institucione vendimarrëse. Me gjithë sfidat gjatë rrugës, ato po arrin të lënë gjurmë me kontributin e tyre. Jam ekspert kontabl, punoj në një zyre të kontabilitetit, jam jepi, si që me të thonë, jam kontabil, jam kontabel, këtë javën, i kom zdisa kontabel në kontrol time, rrim gjithmonë shqiptarë, në zemër, pra adaptohem me mentalitet belge, edhe jemi të knaqëm se jetom këto, a mu gjithmonë mendje i kemi në Kosovë, sepse është vendi jonë, mas pare, a mu nuk e harrojmë asë Kosovën, a mu rrimë së kur belë këtu. Mujë me thonë si shqiptare dë Belgjikës. Nuk ka qene letë, në fillim sigurisht si refugjat të luftës, e kishë mendimin triman, po mos trim. Filon jetë në Belgjikë, e mira kishë me qenë për gjithë, me ndjek rrugën sepse e mri nivelin e belgut, e kam thonë edhe në intervista tjera, kam pas knatësi. Është knatësi, është kontribut, je nivelin e njëjtë, pa marë parasysh gjuhës, adaptimit, është me të vërtet. Ndoshta e them këtë pjesë pak me dhimbje, sigurimi shëndetësor i Belgjikës është andra ime me sjell një herë në Kosovë. Shpresoj shumë që do ta mbrim këtë ditë, ta kemi njëjtë nivel, sidomos sigurimi shëndetësor në Kosovën tonë dashur. Kur të arrin dikush një ëndër që me blin një shtëpi ose një projekt që e ka ndaj biznes me hap, ne jemi do me thonë mundësia që aty në personave që me arri qatë under edhe sa herë që më vjen një pranim, një pozitiv për bankës, unë e gëzohem sikur me qenë për vete. Jëm shumë krenore edhe në këtë aspekt mundona sa ma shumë thmit e mi, mi shty, mu jep kuraj për me mësu sa ma nalt e me pas një pozit shumë mirë një jetë shumë të mirë, të integrum me Belgjik. Me thonë të drejtën të familja jonë nuk ka qënë e fështirë fare, sepse vjeri jonë e thoshte një fjalë që nga që ishte nga Shqipëria, a i thoshte që në shtëpi brenda Shqipëri, jashtë të shtëpisë është Belgjika. Kështu që për ne s'ka qënë e fështirë fare. Lulzime Gashi shpesh mbledh në organizime të veçanta gratë shqiptare në Belgjik, ku diskutojnë dhe mbështesin njëra tjetrën, ani pse me dekada largat dheut. O shumë fështirë me organizu, po shëqyrë nuk jam vetëm, i kom kretë familjen, afer meje, si cilë e ka venin e vetë. Objektivi jem është surpriza, mi propozu diçka diferent që çka organizojnë në për tjera vendave, ose në Belgjik, ose në Evropë, në kretë Evropë. Ruajtja e traditave dhe kulturës shqiptare bizotroi edhe në këtë sofër. E cila ushtrua për të kërkuar respektimin e barazisë gjinore, edhe në organizime si kjo, kur sofra mbetët simboli barazisë. Thash, a deni çka, a të organizojmë sofrën e femrave, t'u kalzojmë këtë burat, Kosovë, Macedoninë, Shqipëri, në tanat botë që shfestohet sofra e grave me plës, që që kemi traditën dhe ka surprizë dhe atë natë. Pe këm pas qef me ndryshu shërbimin i sofrës. Objektivi jem o konë për me arrit pozicionin e femrës në kretë poplë shqiptarë. Ne vim për luz, e dim që asnjëherë nuk na dëshpëron, e dim që gjithmonë mbrëmjet e saj sjellin me të vërtetë kënaqësi, arsye shumë e vërtetë pse jemi kaq shumë sonte. Luzën e kam si motor, e ndjef më shumë se 20 vite, edhe sa herë që organizon një mbrëmje të tillë, e dim që do kënaqem, e dim që do të na befason me surpriza, edhe vim me gjithë çef. Patjetër që ishte veçantë, ishte shumë emocionuese. Na kalon pa fjalë, më thonë të drejtën, se edhe na femrat jemi patriote, kemi qef
këngët shqiptare, këngët patriote, e adhurojmë Kosovën, fjalë s'ka. Galambrëmja më e madhe shqiptarëve në Belgjik. Mblodhi 850 gra nga e gjithë Belgjika, por edhe nga shtetet përreth. Nuk munguan as grat belge të cilat i zgjoj këshëria për të parë se si organizohen ndenjat nga shqiptarët. Kjo mbrëmje që umbajt në një kështjel belge, mblodhi grat që merën me biznes, patund shmëri, avokate, mësuese e profilet të tjera. DJ Luz tashmë emër i njohur për shqiptarët në Evropë. Çdo vit organizon evente të tilla të cilat janë me plot befasi. Ndryshe, Lulzime Gashi, apo siç e njohin të gjithë me novkën Luzi, ka lindur në Bruksel, ndërsa familja e saj është me origjinë nga Peja. Ajo përtej pasionit për muzikën, është një auditore suksesshme, me një përvojë në kompanitë më prestigjioze të auditimit në Evropë.